Faleminderit që e keni mbushur këtë sall plot e për plot. Faleminderit që na mikpritët në takimin e dytë të turit Opozita në Aksion të profesor Dr. Sali Berishës dhe gjithë Partisë Demokratike. Do të shiroja prezentoj panelin e sotëm, kemi në krahun tim deputeti Ervin Saljani, i cili ka punuar shumë për fushatën e zotit Qosja, kryetari juaj i bashkisë, kryetari joni bashkisë, Kristik Qosja, dhe kryetari i degës, Hysen Kadiu. Faleminderit, faleminderit. Pas fjalës së zotit Berisha do keni mundësinë edhe ju që keni diskutime tuaja, shkurtimisht, por doktor Berisha do përpiqet që t'ju përgjigjet me aq sa mundet. Kam kënaqësinë dhe privilegjin t'i kaloj fjalën kryetarit të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Të dashur qytetare dhe qytetarë të Kavajës, vëllezër motra, zonja zotri, të pranishëm në këtë sallë dhe kudo që jeni sot. Do të anish këtë fjalë me një thirrje zemre për çdo qytetar dhe qytetar të Kavajës, për çdo qytetar dhe qytetar shqiptar, të bëhemi Kavajas dhe Kavajese të vitit 90. Të ngrihemi sot, të ngrihemi sot si që ngritën atë vit djemt, burrat, por e vërteta edhe nënat, vajzat, motrat e Kavajës kundër në tegrës diktaturë që kishtë njohër Europa. Nuk kishin, ata nuk kishin një parti, ata kishin për ball një parti për bindësh edhe një diktaturë, pa ata kishin idealet e tyre, kishin traditat e tyre të shkëlqyra familjare, kishin fistikrin e njeriut që nuk shet vlerat e tij. Dhe ata ishin të partë kur morën, kur pan ndryshimet e mëdha. Dhe e vërteta është se grupet antikomunistët Kavajës, heroj të vërtet, e çliruan Kavajën, e çliruan Kavajën shumë kohë për para çdo qyteti të Shqipërisë. E çliruan Kavajën sepse ata ishin guximtar, sepse Josif Buda ra për të bërë i pavdekshëm dhe skuqi rrugë të këtij qyteti, sepse shndruat stadiumin në një fushë gladiatorsh, në një përballje epike me diktaturën mizore, sepse ju Kavajasit, jo vetëm djemë dhe burrat, por e vërteta është edhe nënat, motrat dhe vajzat, nuk duruat, nuk pranuat të pajtoheshit në tutje me të keqen. U ngritët ju
frymëzues Shqipërinë. Ndaj edhe u themi unë sot këtu. Në të keqen e madhe që ka plakos Shqipërinë, pas 30 vitesh, pas një gjenerate, si që thot në mënyrë profetike Ronald Reagan, që demokracis vetëm një gjerati duhet për të shtukur, për të zëvënsur me diktatur. Dhe kjo sot ka ndodhur në Shqipëri. Pra, sot Kavaja përsëri është qyteti shpresës. Kavaja nuk u mposht. Në kushtet më të egra zgjedhjet e fundit ju i dhatë vendit, qytetit dhe vendit, Fistik Qosen, kryetar bashkie. Por mos harroni këtu, mos harroni këtu, se më kujtoj si sot, datë 20 shkurt, kur në Tiran po bëhej, do bëhej beteje e madhe, për përmbys shtatorën e satanit. Mbi 1500 djem dhe burra u nisën në këmbë për ta në Tiranë në betejë. Dhe u bën pararoja e saj beteje. Sot çdo kavajese e cila të cilët çliruan kavajin ka mision historik të luftoj për shërimin e Shqipërisë. Miqtë e mi, së bashku ne bëm një rrugë mbi 20 vjeçare. Ju jeni dispitar se ku e nisëm, se në çfarë niveli mjerimi e nisëm rrugën tonë. Në vitin 2013, Shqipërinë, që kishte teknologjinë më të avancuar, draprin dhe çekanin, e shtruam në një Shqipëri digitale. Shqipërinë e hiperkolektivizmit total e shtruam në Shqipërinë e iniciativës tuaj të lirë. Shqipërinë që rendite e treta më e varfër në botë. E ngritëm në nivelin e vendeve me të ardhurat të mesme të larta. Shqipërinë e izolimit më të thellë e antarësuam në NATO, nuk realizuam parajsën kur në kurës, por ecem pandalshëm, dhe kjo është e vërteta. Shqipërinë e rrogave më të ulta, e nëzorëm në krye për rrogat në Balkan. Vendi po ecte, hoqem vizat, 2013-a, shëroj ndryshimin e pushtetit. Bëm zgjedhje të lira. Njerëz që besojnë se vota e lirë është themeli i zhvillimit të një shoqërie. Por miqtë e mi, ja u them këtu, atë ditë që unë kam dhënë dorëheqjen, nuk kam ndjerë në një keqardhje të veçantë, sepse u përkas atyre politikanëve që nuk mendoj se një vend duhet të qeveriset për të kohë gjatë nga një politikan cili do të jetë ai. Ne vinim nga një e shkurë e zezë e qeverisjes 40 vjeçare nga një njerëz.
Dhe mendova se un kreva detyrat e mia. Ai që erdi mbrapa unë e njifja shumë mirë. E njifja ma mirë se kush do tjetër në të gjitha rrafshet. Por ai kishte një problem më të keqin e të këqijave. Ai që ta dini ju shetiste në makinë me serial killer. Ai në vend të mbrojtjes që i ofronte shteti sekretari bashkisë kryeqytetit preferonte mbrojtjen me serial killer. Ai lidhjet me krimin kishte lidhjet më të forta të shpirtit ti. Dhe unë kush do të shof seancën e parë të parlamentit i ulur me deputet tjerë, tashmë jo kryeministër, e marr fjalën dhe i them, Edi Rama, lidhjet tua me krimin janë universale dhe janë universalisht të njohura. Por, gjithçka do varet, si do e përdorish ti pushtetin, do e përdorish për ti preti ato lidhje, dhe ky do t'jetë fati bardhë për Shqipërinë. Unë ju përkisja atyre që besoja se alternanca e pushtetit është kusht që një vend t'jetojnë demokraci. Por imbajt e ti ato lidhje dhe ju shqeve me pushtetin që mbanë, ti bën gjemën Shqipërisë. Dhe vërteta është se këto 10 vite nofta pas diktatorit Enver Hoxha është gjëmbërsi më i madh i Shqipërisë dhe kombit shqiptar në histori. Në këto 10 vite a ju në vend se të respektonte rëzoj një nga një shtyllat e një shoqërie të lirë, shtyllat e një rendi demokratik. A e rëzoj votën. Rëzoj votën. Vërsuli në të katër anët e Shqipërisë, banda, kriminel, drogë, pushtet, dhe çdo gjë që qytetarët mos votojnë të lirë. Ai vendosi një raport në Shqipëri midis votës dhe krimit. Raport të cilin krimi shtrohet në votë, vota shtrohet në krim. Qytetarë dhe qytetarë të Kavajës, kur të keni kohë, i hidhni një sy aty asaj video që unë dëshmova për Shkodrën. Kur në njëherë, Rozafa e Liris, Shkodra, nuk ka përjetuar një terror të tillë, ditë e votimit. Edi Rama fitoi Shkodrën, por Shkodrën sot e qeverisin plumgjokat, bajrët, tomdoshrit dhe të gjitha bandat e saj. Jo vetëm Shkodrën, po kështu Krujin, po kështu Durrësin, po kështu Elbasanin, po kështu Firin dhe me radhë. Dhe ç'ndodh pastaj? Këta kriminel, këta vrasës, marrin tituj të investitorit strategjik, marrin licenca për kazino, marrin licenca për shpallën motelet e tyre, hotele me pesyje. Çnodh pastaj, të rrit,
largohen. Largohen dhe vetëm largohen. Një tretë e kombit, në 10 vite, s'është më në Shqipëri. Që ndodhë pastaj? Një rënjën pikjat e gjendjes ekonomike të qytetarëve. Shtypje e egër e pa imagjinuar për ndaj opozitës. A mund ta ju keni ndjekur, po me dy fjalë do t'u shpjegoj. Çfarë po ndodh në parlament? Ju garantoj se në këtë diktaturë, të cilën Samuel Huntington, një nga studiosit gjenial të sistemeve politike, thotë se diktatura e bandave, mobokracia, është më e keqe shumë se diktatura komuniste, se diktatura naziste, se diktatura teokraciste, teokratike, është forma më e egër e diktaturës. Çfarë ndodhë sot, miqtë mi, pasi në motën e vjetër të dikushme, që populli voton votat ja numëron partia, tani populli voton votat ja numëron krimi. Shumë formsh. Me gjithate, Kavaja fitoj. Me gjithate, disa bashkit tjera fitun. Me gjithate, 600.000 shqiptar votuan kundër Edi Ramës. U ngritën mbi terrorin. U ngritën mbi aktet antikushtetuese. Zarfat e shpërndar për 683.000 pensionistë mes fushatës elektorale. Mashtrimin për rritje rrogave 900 euro. Ngritën mbi këto. Dhe votuan opozitën. Opozitën që ai e urren për vdekje. Të dashur Kavajas dhe Kavajse, unë jam këtu, absolutisht në takimin më të rëndësishëm të jetësime pas vitit 91 me ju, sepse ky pinjoll apo ky bastard i xhelatëve që përmbysëm në 90-ën është vërsulur me urrëtinë e tyre kundër opozitës. Pasi korruptoi në mënyrën më të ultë ish kreun e saj. I shkreu në saj, i mori vullën, i hoqi emrin partisë suaj nga listat, hoqi emrin partisë demokratike nga listat, hoqi emrin Sali Berisha sekretar koalicioni, e me gjithate, 600.000 shqiptar nuk u përkullën. Por tani që ndodhë? Tani që me bashkim në grupit të vozit të parlamentar a i mori goditin me të paprashikur dhe me të rëndë, hodhi në aksion veprimet e tij me antikushtetuese. Veprimet e ti me antipozitare,
Shumëzoj me zero votën tuaj. Shumëzoj me zero deputetën në parlament. Miqtë mi, ajo që ju shihni në parlament, ju them unë, ju është një betejë e shejtë. Pse? A e dini ju që ka bërë ai puna nesh? A e dini ju që ne si opozitar nuk na lënë të zgjedhim përfaqësuesin ton, po thot do të keni ankelejtin e tij. A mund ta imagjinoni ju një opozitë në parlament që në komisione nuk mund të ketë përfaqësuesin që zgjedh, po atë që donë Edi Rama? A ka poshtrim më të madh për një opozitë se sa ky? Në parlament, sigurisht, bloqet janë të kundërta, por kushtetuta ka rregulluar të drejtat e secilit deputet dhe secilit blok. Kushtetuta i jep deputetit të drejtën e hartimit të ligjit për yllën në emër të interesave tuaja. I jep të drejtën që ai ligj të kalojnë komisione, që ai ligj të votohet komisione, që ai ligj të vijë në parlament dhe të votohet në parlament. Çfarë ndodhi me ne? 32 ligje, amandamente, që të gjitha mbaheshin në mënyrën më të paftyrë, më falni për shprehjen se më shkera poshtë, i pa imagjinueshëm, në sirtarën e kryetares parlamentit, me urdhër të Edi Ramës. Pse ajo që shifni ju është një betejë absolutisht epike për nderin dhe dignitetin tuaj, për idealet tuaja dhe çdo shqiptari që don pluralizmin? Çfarë ndodh në parlament? Ka një nën kushtetuta. Dhe ky është nën 77. Dhe ky nën thot: deputetët, 1/4 e deputetëve të parlamentit, kur firmosin, kanë parlamenti me detyrim ngren komisionin hetimor parlamentar. Për të hetuar problemet që ai gjykon transishme për ju. Deputeti aty s'ka asgjë për vetë e tij. Çfarë ka ndodhur këto 2 vite? Pas komisionit për djegësat, në mënyrën më antikushtetuese, Edi Rama ka hedhur, ka bllokuar dhe nuk la lejon ngritjen e asnjë komisioni hetimor parlamentar. Kemi dërguar 8 kërkesa, se cila me mbi 35 firma, për të hetuar në emër tuaj. Asnjë prej tyre s'vjen në parlament. Sepse Shqipëria nuk është më një vend me pluralizëm. Sepse Shqipëria është vendi i një njeriu që vendos këtu për çdo gjë. Po pse nuk lejon ai? Pse nuk lejon ai? Sepse çfarë është njëri komision, tu them unë ju miq? Njëri komision është hetimi i konfliktit i zbatimit të ligjit konfliktit interesit. Unë ja u them ju që mekanizmi më kryesor i vjedhjes së taksave tuaja, i vjedhjes së pasurive tuaja, qëndron në shkeljen e këtij ligji. Ky ligj ndalon familjarët e pushtetarëve, ndalon vetë pushtetarët. Jo të afrohen, mos afrohen dhe të mos aplikojnë për të hendra prokurime, koncesione të sektorit publik, gjersa familjarit tyre është kryeministër, ministër apo diçka tjetër.
Valor, se vetë kuptohet që këtu përdohet pushteti pastaj. Dhe për të tjerë nuk mbetet. Çfarë ndodh? Ka dy vjet. Jo dy vjet, dhe më shumë. Familjarët e Edi Ramës bëjnë kërdin në përthendra. Një lukuni e tërbur. Bazhanaku i tij fiton qindra tendera. I vllajti me tërpim. Me kompani të me Aman Joshifin 10 miliarda kompani e tyre në Europë. Vajza e familjes e shkolluar jashtë fiton çdo javë, çdo dy muaj, çdo muaj tendera. Vajza mbar ka një nen kushtetuta e cila thot dhe Rama e din dhe Linda ti e din se familjarët e deputetit dhe të kryeministrit nuk mund të kenë të ardhur asnjë të ardhur nga sektori publik qendror apo lokal përveç se rrogave të tyre e ka përcaktuar kushtetuta. Por sot kushtetuta tjetër pas kësaj thot se nëse ndodh familjari humbet mandatin. A the imagjinoni ku jemi ne aty. Ky nuk ka lejon komisionin. Dhe na thot, merru me filanin, me fistekin, po me mus keni punë se jam mbi ligjin me kushtetutën. Po këtë s'mund ta pranojmë ne. Se që në momentin që pranojmë ne këtë, ju kemi tradhtuar ju. Kemi tradhtuar besimin tuaj. Kemi tradhtuar idealet tuaja. Dhe ne s'na bëjmë kur. Dhe ne prandaj jemi ngritë në parlament. Dhe luftojmë dhe do të luftojmë gjerë në fund për drejtat tona. Kjo është e vërteta për parlamentin. Pra, kthehemi prap tek Ronald Reagan. Një gjërat mjafton për të humur demokracia. Sot në Shqipëri është vendosë narkodiktatura, mobokracia, sundimi bandave. Qëfar demokraci ka kur vota e qytetarëve shtrohet në krim dhe krimi shtrohet në vot? Qëfar demokraci ka kur edhe ato vota që kanë mandatuar deputet nuk kanë as, nuk vlen asgjë, nuk kanë asnjë efekt? Sepse Edi Rama i ban të paqena, shkel kushtetutën. Çfarë demokracie ka kur për të mposhtur televizje vendos masa sigurie në aktin më të turpshëm ndaj kryetarit të opozitës, ndaj kryetarit të opozitës, për të cilin tre vite hetime, nuk ka gjetur asnjë shkelje ligjore, nuk ka gjetur asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dokument që të përbëj shkelje ligje, që të mund ndërtoj të ngre padi penale. Jo, por si person me dyshim, si armik, do t'i përsaktoj këto masa. A e harron se gjë në bot nuk ka që mund të mposht demokratët Sali Berishën në betejën e tyre. Sot është koha e guximit qytetar, është koha e sakrificës qytetare, është koha të ngrihemi kundër këtij regjimi dhe të japim durt, siç i dham tri, siç i dha kavaja e para dhe pas kavaj Shqipëria.
30 vite më parë, regjimit më shëmtuar që Europa kishtë njohur në histori. Edi Rama nuk përnon të dojë, sepse sarajet e Surrelit 57 metra gjatë themelet i ka ndërtuar kur në dokumenta zyrtare ka patur gjithsejt të deklaruara 3.800 euro dhe 400.000 lek. Nuk përnon të dojët se linde e ti ka ngritur në sheshtë në borit, në sheshtë e palateve, palatin 5 katësh, dhe nuk ka absolutisht asnjë faturë, tatimore, doganore, ndërtimore, bankare dhe asnjë lloj. Sepse ka ndërtuar Edi Rama me gjobvenjë tek ndërtuesit. Mirë po, ai që mund mendoj se ne po merrim në personale, jo më jo, ne po merrim për interesin jetik tuaj, se në qofë se e tolerojmë ne këte, aju mbi qyetart, mbi vendin, do vazhdoj të bëjgjëmën, po ne kur nuk do të lejojmë atë. Sot, ne jemi në protest në parlament, por sot Shqipëria ka nevojë për kavajnë në këmbë. Kavaja u qirue para, kavaja votoj kryetarën e sajtë bashkisë dhe nuk më poshtë, as ka bandat, as ka parat e krimit e njëram. Kavaja është mision, në mision komptar, të shptojmë Shqiprin në kjo e keqje e madhe, të shptojmë Shqiprin në kjo diktaturë e re. Roft Kavaja, roft Shqipëria. Kalojm tani tek diskutimet tuaja. Fjalën e ka kërkuar kjo zonja këtu përpara. Mirë se erdhët i nderuar i Zotit Sali Berisha dhe ju demokratë që keni mbushur gjithë të sallë sot. Unë do prezantohem, jam Pranvera Bajaziti, jam mjeke me profesion, por që aktualisht jam pensioniste. Jam antare e Partisë Demokratike që në themelimin e saj në 90-ën dhe kam qenë drejtuese në disa struktura të Partisë Demokratike. Lexoj pas jush opozita në aksion. Dhe më duket kjo është më së zgjedhura në këtë situatë aktuale që ne po jetojmë. Po jetojmë në një situatë që gjithë jemi të ndërgjegjshëm, po e shikojmë, po e përjetojmë dhe të gjithë familjet tona. Jemi në një situatë kur i gjithë populli po largohet. Kemi një shpopullim të popullsisë, kemi një largim masiv të rinis, Shqipëria po pleqërohet. Prandaj, ju, Zoti Sali Berisha, me këtë slogan të cilin keni vendosur, mu më duket si kur kjo është një thirrje që i bëhet gjithë të djathtës, e cila duhet të bashkohet, të forcohet akoma më shumë, të ngrimë dhe të përmbysim këtë shtet, narkoshtet. Ta përmbysim të narkoshtet dhe të vendosim shtetin e demokracisë, tamam të demokracisë, të punojmë për ndërtimin, për të ardhmën e fëmijëve tanë, sepse çdo gjë këtu është e zymt dhe errët.
Un jam një ish studentja juaj. Ju mbaj mend shumë mirë, ju kam pasur pedagog i përkas periudhës 75-80-s dhe ju kam ndjekur në 30 vitet e jetës juaj politike. Dua të them këtë që ju nuk keni ndryshuar as pak. Ju jeni po ai profesor që dikur ka qenë aq energjik. Ashtu jeni edhe sot, jeni një njeri shumë energjik, shumë i gjallë, shumë aktiv. Ju jeni me një vizion shumë të madh, jeni me ideale, jeni me ide, jeni shumë optimist dhe prandaj ju i dueni të djathtës. Dhe ne, edhe Kavaja, ju thot që pri për para, sepse Kavaja ka shpirtin demokrat. Kavaja e ka tregu demokracinë. Kavaja është një nga qytetet e cila luftoje para në të gjithë Shqipërinë për përmbysjen e regjimit komunist. Kavaja është ajo lulja e parë që solli pluralizmin dhe demokracinë, që i thash Shqipëria të bëhet si e gjithë Europa. Kjo është Kavaja. Dhe Kavaja nuk ju len pa ju ndjekur nga pas. Prandaj zoti Berisha, them që ju duhet na drejtoni të na prini përpara në këtë situatë që jemi, në këtë betejë që unë them, kjo betejë do të jetë pa fund, pa kthyeshme, deri në fitoren e plotë. Prandaj Zoti të rujt, të dhën shëndetë jetë, të dhën të forcë dhe të na organizosh të na drejtosh përpara. Ta përmbysim një herë mirë këtë sistem. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të falenderoj me shumë mirënjohje, doktoresh, për ndërhyrjen, për fjalën, për thirrjen. Dhe të siguroj se besimi im tek fitorja e merituar është i pakthyeshëm dhe i pathyeshëm. Por ashtu siç thash, ashtu siç theksova në fillim, për opozitën, për Partinë Demokratike, për djathën, mbështetja Kavajës është jashtëzakonisht e rëndësishme. Sot është koha t'i themi armikut armik, dhe Edi Rama është armik i qenjes, i lirive, i dinjitetit ton dhe të kombit shqiptar. Ju e shtruat me të drejtë. Ska gjë më të dhimbshme, ska gjë më të trishtë, se të shohësh që 10 vite kanë ikur nga Shqipëria 1.1 milion shqiptar. Dhe ky dele firmos marrveshje për të pru refugjat këtu. Refugjat shqiptar shkojnë në Ruandë. Shkojnë në Ruandë. Dhe se ky ka vendosur këtë mobokraci me cilin po e shqyrë Shqiprinë copa-copa. Merë vetëm një moment, ju ju kujto, ne u themeluam në 90-ën, 10-orët 90-ës, mitingun e parë themeluas, ne deklaruam, dhe që është të vërtet ta çuditëm vendet tjera për rreth, Partia Demokratike themelohet si Partia Interesit Kombëtar. Do thoni ju, pse vum atë në program? Se ne ishim politikanë të ditëve të para. Ne ishim njerëz që jetonim diktaturë me kufizime shumë të mëdha në njohuritë tona, duhet ta themi. Por nga unisëm që të shtrojmë të vemat në programin ton këtë pikë. Unë isëm thjesht nga një fakt, ja u themun ju këtu. Nuk ishim lexuar statutet partive tona si motra, por fakti që Partia Punë Shqipërisë kishte shkelmuar për 45 vite interesin kombëtar,
Atëherë ne tham ose të themelohemi si parti e interesit kombëtar ose të mos themelohemi fare. Dhe ne kishim të drejtë. Shikoni çfarë bën ky sot. Çfarë bën ky sot me Kosovën? Do të ka patur një moment në natënishin kur Ramiz Alia, dhe kjo është shumë e vërtet, me Slobodan Miloševićin shkrin shërbimet kundra opozitave. Dhe unë e shof, u them miqve të mi në Kosovë, o shikoj thëmë, se kjo po ndodhë, po më thonë ata, kjo është e vërtet. Kaq ishte ajo periudhë, po ky del haptas kundër udhëheqjes politike të Kosovës. Ky bën gjithçka për t'i futë thikën Kosovës dhe qeverisë ti në emër të Vučićit. Ky paraqet lideri global i një prillit, na paraqet edhe drafte për asociacionin, na pa që të gjitha për të ndihmuar padronin e tyre. Por çdo shqiptar që i thot vetes shqiptar dhe që ka ndjejat minimale ta dedashurisë, nuk mund ta pranoj më këtë pashiq, si që kanë quajtur me të drejt publicistë të mëdhej të Europës, pashiq i shqiptarve. Po vetëm kjo përbën një motiv për çdo avdetar shqiptar për t'i dhënë durët pashiqit për ta përcjellë atje ku e meriton. Ndaj dhe koha është protest gjernfitore, protest gjernfitore, protest gjernfitore. E ka kaluar, e ka kërkuar fjallën? Kalon. Doktor, përshëndetje. Quhem Taulant Sheme, jam arsimtar në profesion. Ju falenderoj për të takim të mrekullueshëm. Do doja të bëja një dy pyetje nëse mundet. Faktikisht ndarja e Partisë Demokratike lart, kur them lart në nivelet e larta të politikës, është fakt cilën të gjithë ne kemi parë. Ka një antikap, mendoj unë, që kjo ndarje nuk është reflektuar poshtë në bazë. Do doja të dija mendimin edhe vizionin tuaj për një bashkim të mundshëm, për një... Sepse unë mendoj që ne nuk e kemi luksin të futemi në zgjedhje. Qoftë edhe me ato pak vota cilët na morën në zgjedhjet e kaluara. Edhe pyetja e dytë, e lidhur po me këtë aspekt, është që ju në keni thënë që gjithmonë Partia Demokratike synon hapin e saj duke afruar pranë vetes njerëz dhe intelektualet dhe figura shumë të cilët do t'i shërbejnë e saj për të marrë një fitore, do t'i atëshojnë atë drejt fitores. Qarë për bëhet në këtë drejtim dhe cilat janë hapat konkret që juve keni marrë për të realizuar këtë hapje më njërë që në zgjedhjet e ardhshme ne vetë shkojmë me një parti demokratike sa më të ardhme. Faleminderit. Shumë faleminderit. Tani, rrethanat të cilat më detyruan mua të kthehem, i keni të gjithë të qarta. U ktheva në një moment kur e pash që opozita po shndroi totalisht në një shtojc të Edi Ramës. Jam përpjekur shumë me bashkëpunëtorët e mi që ky kthim të kryon të përqarjen më minimalet mundshme. Dhe mendoj se
ndofta jo me shpejtësinë e duhur, por në mënyrë të pandalshme, procesi bashkimit po ecën dhe po ndodhë dhe do ndodhë. Jam plotësisht dakord me ty. Ne nuk kemi asnjë demokrat për të humbur. Jam plotësisht dakord. Por kërkoj mirëkuptimin tuaj. Ata të cilët ndërtojnë parajsën e tyre duke shkelmuar interesat tuaja, ata janë armiqtë tuaj, pavarësisht se me çfarë ngjyre u paraqiten ju. Ndje keq që po kthehem tek vetja ime. Kur më kërkuan mua në datën 20 prill të 2021-shit, Edi Rama dhe Lulzim Basha më dërguan të huaj në zyrë për të më pyetur pas këtyre zgjedhjeve, nëse Partia Demokratike nuk i fiton zgjedhjet, çfarë do mendoje ti për një koalicion? Unë i thash, nuk mund të jem dakord unë me këtë. Pyetja e dytë, tha po, çfarë do bësh ti nëse ndodh? Do t'i kundërvijem me të gjithë mundësitë e mia. Unë një zë jam, se s'kam ndonjë funksion, por këtu unë do të pranoj, sepse kjo është një gjë për vendin tim, për demokracinë, për shqiptarët. Kjo është të vrasësh çdo shpresë. Të të vendosësh një kupol, të të mbesh mbi ta. Kjo mjaftoi. Shpall Sali Berishën brenda muajit nën grata. Ajo nuk u përgatit, ishte gatshëm. Po për të firmos. Dhe unë, çfarë mësova nga ajo? Mësova se opozite po e mirin peng. Po e mirin peng. Por tani, unë atës mund të apërreja kur. Sepse opozita, për çdo shqiptar që i thotë Shqipërisë Shqipëri, është shtyllë e sovranitetit saj. Dhe për atë sovranitet, shqiptarët janë vra, shqiptarët janë burgos, shqiptarët janë internuar, shqiptarët kanë bërë sakrificat më të mëdha. Ai nuk mund të preket pa u shtruar ky vend koloni kur. Jo. Ti që i shkatron një kombi opozitën, çfarë ka ndodhë në fani se jemi këtu? Hidhni pak sytë, hidhni pak këto 10 vite 1 milion shqiptarë të larguar. Po të kishë pas opozitë të vërtet, nuk ishë largu, ju them unë ju. Sepse do thonë e mirë, mo, këj 4 vjetë është, ikën këj vjen opozita. Por opozita me ndonëte në 2021-shin, jo si të fiton të zgjedhjet, po si të bënte koalicion me Edi Ramën. Pra, me këtë segment, i cili përfaqësohet nga ai që quhet Lulzim Brava, ne nuk mund pajtohemi kur. Prisni. Nuk ka patur opozitë të ke një armik më të egër se sa ne Edi Ramën. Nuk ka patur. Këtë frynë ndaj nesh të gjithë urrejtjen atërore. Të gjithë urrejtjen e bllokmenëve mizorë. Çfarë bëri ky? Ky na mori emrin. Na mori vulën. Ky një lloj sinazistët në kampë për qëndrimi që u hisin emrat e breve dhe u hipin numra për t'i denatyrue, për t'u shkatru identitetin. Dhe ky thot, nuk jeni ju Partia Demokratike. Miqtë e mi,
Me të drejt, mund të ketë patur për jush që kanë menduar, po ky, pse nuk gjen një emër tjetër? Emër tjetër, pse do ne diramat na të marim emër tjetër, jo më do përballim me te, ne jam thonë, pse ne jemi drejtin e Zotit dhe nuk do pranojmë kur, kur ta ndrojmë emrin, e ndrojmë vetë, jo të ndroj një armiksi a ju. Dhe edhe uftoj ju, tani pyetjes dytë, përgjigja për pyetjen e dytë, e vërteta është që po bëj përpjekje shumë të mëdha, dhe është një numër i konsiderueshëm të rish dhe personalitetet shkolluara brenda dhe jashtë që po bashkon me Partinë Demokratike. Por, këtu mos prisi gjithçka nga Sali Berisha, se cili nga ju ka detyrën e tij të bëjë këtë gjë. Ju së bashku, ju së bashku, njini më shumë se unë, po të ulemi të shkrujmë, këtu tani në një detyrë, se ke një funë, personalitet të shqyur, djalë, vajzë, të zojë, që duhet bashkohen me ne, unë më të bëj një listë, po të gjithë ju së bashku bëj një listë 10 herë më të madhe se timen. Ndaj dhe se cili për ju shkru. Të bëjmë, bravo. Ta ripërtrim Partinë Demokratike. Mos harroni se si ishim ne në vitin 1981 kur përballeshim partia kishim emrin, po ishim si ishim të ne tani jemi parti, po atëherë ishim një lëvizje, po kapnim njëri tjetrin, afrohim njëri tjetrin, ecim së bashku. Edhe tani, kjo kohë është kundër diktaturës. Po, zonja aty, lutem. Mikrofonin. Ok. Përshëndetje, Zotë Berisha. Përshëndetje, demokrat, fitimtar, qytetit Kavajës. Unë jam Arben Meta, i ri dhe antari Partisë Demokratike, Dega Kavaj. Zotë Berisha, ndryshën nga Byrektoria Pushtetit, Partia Demokratike dhe Grupe Parlamentar ka nisu me radikalizimin e situatës në parlament dhe besoj dhe jam i pindur se shumë shpet kjo gjë do të reflektohet të në popull me protesta masive. Por, Zotë Berisha, unë kisha një çështje për trajtuar. Fitoria në Kavaj, si e vetmja, të më thënë, një ndër fitoret më të rëndësishme të Partisë Demokratike, kishte një veçori të saj, dhe kjo lidhet me hapjen e Partisë Demokratike. Ajo nisi që më primaret, kur u zgjodh një ri në kryet partisë, dhe më pas vazhdoi po me primare, kur u zgjodh një kandidat po i ri nga qyteti Kavajës për të kërruar për qytetin e tij. Tani, Zoti Berisha, jemi në vitin 2023, shumë shpejt hymë në 2024, zgjedhjet janë në 2025. Jemi një hap për para zgjedhjeve. Opozitës i duhet ide të reja, i duhet energji e re, i duhet një frymë e re, por mbi të gjitha i duhet njerëz të rinj. Është po ky grup parlamentar, janë po këto njerëz që ishin kur 1.1 milion shqiptar ikën. A nuk mendoni se në 2025 realisht duhet njerëz të rinj? Njerëz të rinj nga ato që ju premtuat me rithemelimin ku ju mbështetëm, me ato që ju premtuat para zgjedhjeve dhe shpresoj që tani para zgjedhjeve 2025 të ndërmarret një hap konkret. Pasi realisht ka djemë dhe vajza të rinj që duan të jepet një shans për Partinë Demokratike dhe gjithë do vite nuk po jepet. Faleminderit. Të falenderoj shumë për ndërhyrjen dhe së pari ajo lëvizje që ka nisë në parlament të garantoj se është lëvizja më e ndershme, më e drejtë pas përmbysjes komunizmit me memorien time. Së dyti, ajo lëvizje është pak thim, por mbështetja juaj është vendimtare dhe unë jam i bindur që ju do e mështesni dhe ne do fitojmë. Së treti, promovimi, avancimi i të rive,
i ekspertizës më të mirë dhe i trive të shkolluar brenda dhe jashtë është dhe mbetet qëllim kryesor i Partisë Demokratike dhe po punohet çdo ditë dhe do punohet çdo ditë në këtë drejtim. Por miqtë e mi, ku jemi sot? Tuaj të themi të vërtetën. Cila është detyra e parë jona sot? Detyra e parë jona është vrasim frikën për fatkeqësinë tonë. Detyra e parë jona është të vrasim frikën. Kavaja në 90-ën ishte e para që varu frikën. Dhe vrau frikën jo vetëm për vete, por edhe për shqiptarët. A ekziston frika sot? Ju garantoj se ekziston si një vello e zezë mbi këtë vend. Ndaj dhe kras për pjekës son për të vrarë frikën dhe kthyr shpresën, mos harroni kur, jemi shpresa e fundit për shqiptarët, shpresa nuk vdes kur dhe ne do fitojmë. Kush e dëshiron fjalën? Mi mbroma, mirë se keni ardhur. Unë nuk jam simpatizante e PD-s, një militante. Kam dalë që në 90-ën, jam ajo që në kongresin e funit grusë kam pru dy flamurët, PD-s dhe kombëtarin. Kur kam dalë me 10 gomët, rinia këtu s'ka pas leje. Kur kam dalë që kam 10 gomët, primët ka vajës, dalë dhe kombëtarës. Kemi taku ke familja Halit Shamatës, që ke ardhë për asë, kam qenë ka dytë, kam prita ditë e qymë 7 mjesit, e deri kërë kene ardhë, kam qenë t'i la shkallët e palatit, se ju doja më shpirë, kuletët e me, ka qenë fotografia juj e librit që keni pas shkru. Ju roj fitore gjithë Shqipënisë i shalla, të të shporën të që jenë, se këtu ka prapë në nëzita. Fisniku të urime, më falin se kom në emocione, fisniku si ka emni në shtu është, me fitore i shala e për shnemje, do të themi i fjalë për ambasadorën Juri Kim, se ka pasa hi që e shifësha, mujë në Ramazonit e kishin për nëve për para. E thështë të shkoj ke Kimi, atje ke Koreja të shkoj pa patë kërce, atje të shkoj. Ke Kim Juni, se për atje është jo këtu, që e shtrut ju të betin e kuq, e shtrut ju në erdhë Amerika këtu. Se Amerika ka bo qëra botën. Doktor për shëndetje. Juroj shëndet dhe dy fjalë në përmbledhjen që bot ishte fjala për opozitën, opozita në aksion. Atëherë një shtesë kisha, është populli në aksion, do të jetë populli në luftë. Jemi përpara tre bastardëve më të mëj, duke fillu që ke Edi Rama, Toland Balla dhe Rion Velia. Kam dhe ivë. Këto të tre kanë morë dhe i fundrinë si Lul Basha nga mraba, që bëjnë atë që kanë bëllë që është në të gjendje. Bravo! Atëherë, që duhet? Duhet që të bashkohemi dhe në mënyrë aksione demokratike dihet se deri ku jemi. I bëj thirrje
çdo njeriu që jeton këtu në Shqipëri, i majtë i djathtë, se qeveria e Edi Ramës ka kalu dhe kodin e mafjes, merret me familjen, nuk merret me politikën. Ka hyrë aq thellë sa për mendimin tim do të ngrehet gjithë ky popull dhe e vetmja rrugë që mund të shpëtoj këtë vend është vetëm nëse ai do të përfundojë si Gaddafi ose si Saddam Husseini. Unë atëherë një kërkesë, kërkesë shpirtërore, kërkesë familjare, kërkesë qytetare, të gjitha të i bashkojmë është vetëm një qëllim, o luftë ose degje. Atëherë të zgjellim vetëm një rrugë. Rruga është drejt vetëm luftë me mënyra të ndryshme. Edi Rama do zhduk nga faqja e jotë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë për gjithë diskutimet tuaja. Faleminderit për këtë pritje të zakonshme. Që mbushë sallën plotë për plotë sot. Për Partinë Demokratike, për opozitën.